Sot pranë në kampusit të universitar vitrina, kemi një mik, mik të largët, po dhe të afërt. Mik të largët sepse është nga një vend mik i Shqipërisë, siç është Japonia, por edhe të afërt pasi miku jonë sot është një studius, i cili është marrë me kanunin e Shqiptarve, dhe me ngjashmërinë e tij me traditat e hershme të qytetërimit japonez. Pra është i afërt sepse ai njeh rrahet dhe gjurmët në përcilët ka ecur qytetërimi shqiptar. Miku quhet Kazuhiko Yamamoto. Pra aktualisht miku jon punon si profesor në Institutin e Shkencave të Shëndetit në Universitetin e Kyoto-s, i cili është doktor i shkencave. It is my great pleasure and honor. Kam nder dhe është një kënaqësi që ndodhem këtu përpara ju sot në këtë universitet kaq të madh. Me këtë rast do doja t'ju uroja dhe urimet e mia më të përzemërta për 100 vjetorin e Shqipërisë, për Shqipërinë time të dashur. Unë jam doktor në mjekësi dhe një nga tezat studimore që unë kam bërë ishte aspekti etik i kanunit të lek dukagjeni. Hera e parë në cilën jam ndeshur me këtë kanun ishte në vitin 1991. Kur unë lexova veprën e Ismail Kadares, prilli fyer. Unë kam bërë kërkime mbi aspektin etik të kanunit që në vitin 1991, që i thon 20 vite studime. Kam botuar shumë artikuj mbi aspektin etik të kanunit dhe kam botuar dy libra. Njëri ishte në New York në vitin 2005 dhe në Prishtinë në vitin 2008. Unë jam i pari që jam munduar të investigoj, të bëj hetime për sa i përket etikës, aspektit të etikës në ligjet zakonore që kanë qenë atëherë. Askush më parë nuk e ka bërë një gjë të tillë. Ishte etika e parë me të cilën është hasur që ka pa, ose etika e parë që ka patur njerëzimi. Nëse ne kuptojmë strukturën e etikës së kanunit, do të arrinim që merrnim kuptimin e përgjithshëm të gjithçkaje. Duke filluar që nga ana filozofike, nga ana etike, do të kuptonim besimin fetar, do të kuptonim shumë gjëra nga edhe nga fusha shkencore, të cilat janë të lidhura me këtë çështje. Struktura e etikës së kanunit përfaqëson një sistem etike të shoqërisë edhe të pushtetit të vendosur nga qeveria. Çdo shtet e ka këtë pushtet e qeverisë, e cili duhet të vendosë drejtësi, duhet të vendosë edhe ligje. Gjithashtu Shqipëria e ka patur këtë pushtet, ka patur edhe këtë qeveri. Megjithatë duhet të kemi parasysh që lidhja midis etikës së shoqërisë me pushtetin e qeverisë është diçka që është antagoniste. Njerëzit, sidomos në veri të Shqipërisë, e kanë ruajtur ende atë strukturën e kanunit. Nobody made investigation on this issue before me. Ai ka patur një ndikim për një kohë shumë të gjatë, relativisht të gjatë, dhe të përshkruaj them që kanuni është ende shumë i fortë. Findings maybe. Kështu do thoya që ky kanun ka sjell pak probleme, ndoshta edhe pak shqetësim në shoqërinë moderne të ditëve të sotme. Atë unë do doja që ju të gjithë ta kaloni këtë çështje. Të sillni stabilitet, faqe dhe begati, sepse është detyra juaj që ta bëni këtë. Pas luftës së dytë botërore, regjimi i Enverit ishte ai që shkatëroi të tërë sistemin të tipit tribu që kemi patur ne në Shqipëri. Ishte struktura etike e kanunit, funksiononte bashkë me këtë sistem të organizimit të sistemit të shoqërisë. Nëse ky sistem shkatërohej, atëherë as kanuni nuk mund të funksiononte si i tillë. Kështu pas viteve 90, pasi u nda kanuni, duket se ai nuk funksionoi më ashtu siç funksiononte më parë. Për këtë arsye, edhe struktura prej tribuje ishte tërësisht e shkatëruar. Ka patur një periudhë shumë të gjatë tranzicioni i kalimit nga sistemi qeverisë që ishte kompromis në atë demokraci. Kështu që në fillim të vitit 1990, qeveria ka patur shumë vështirësi që të qeverisë që të vendoste ligjin, sidomos në zonat rurale. Për këtë arsye nuk funksionon të mirë, po ne dim që nëse nuk ka rregulla, nuk ka ligje, njerëzit sillen njësoj si kafshët. Për këtë arsye, ishte nevojshme që të bëhej përdorimi i kanunit. Po duke qenë se në atë kohë, në fillim të viteve 1990,
make ka clear the ethics, ethical structure of this code. Soi dhe pasojën që duke qenë se kushtet e sistemit nuk ishin më të favorshmet, pati edhe ndryshimin e tij dhe ardhjen e një kanuni që ishte akoma më rënd nga çka ishte qenë në fillim. Është një gjë që mua më vjen shumë keq që ka ndodhur. We will be able to achieve alternative understanding of the history of humanity, including Western philosophy, ethics, religion, many scientific fields related with these issues. Kjo gjë e tillë ka vazhduar deri në vitet 1867, kur më pas Japonia mori nga kultura perëndimore, nga kultura europiane, krijoi një qeveri të re të vetën. Qeveria ishte ajo që nxiste njerëzit të mendonin se nuk ka më nevojë që ju të hakmerreni, që të vrisni njëri tjetrin. Në shoqërinë japoneze unë nuk kam dëgjuar që të ketë pasur gjatmarrje gjatë këtyre 100 viteve të fundit. Dhe le të shërbej edhe ky studio si një urë i miqësisë ndërmjet Universitetit Vitrina. Dhe pse jo nda një universiteti të mundshëm në Japoni ku ne mund të vendosim marrëdhënie të bashkëpunimit. Edhe një herë faleminderit. Thank you.